që besoj në vlerat, që besoj në familjen, që besoj në vendin e tyre, që janë patriot, që besoj në respektin ndaj tjetrit, besoj Zotin, pra ne synojmë të bashkojmë rreth vetes mbarë shqiptarët rreth vlerave të përbashkëta që ndajmë. Petrit Matia thot, shohim që partitë reja po krijohen nga ish bashkëpunëtorë tuajët. Ky diversitet në opozitë, sipas jush, nxit votën opozitare apo faktorizon partinë në pushtet? Tani, së pari, në një sistem pluralist, krimi partive është një drejt kushtetuese. Por, kur krijojnë parti ata që në darkë dalin nga kryeministria dhe shkojnë në për studio televizive për të bërë opozitë në opozitës, sigurisht është e dhimbshme, po prapë shqiptarët janë të mençur dhe din të dallojnë, din të mos orientohen. Ne bashkojmë me gjitha ata të cilët janë të gatshëm të përballen me Edi Ramën. Besoj se çdo njeri që i dhimbset ky vend, kur konstaton se nga viti 2014 në vitin 2022, pap logarit 23-24, janë larguar për vetëm në vendet e bashkimit Europian 930.000 shqiptarë, gjumi nuk e zënë, për t'i bërë një betejë sa më të ashpër kësaj qeverie. Damian Shehu pyet, Zoti Berisha, si e komentoni faktin që Bashkimi Europian hapi sot kapitullin e antarësimit me Ramën, edhe pse qeveria e tij vodhi të gjitha fondet e bujqësisë i partit të dhëna po nga Bashkimi Europian? Së pari, unë përshëndes hapjen e kapitullit, sepse vendimi për negociata është marrë para 2 vitesh dhe hapet një kapitull, hapen kapitull. Por theksoj. Ekziston sot një debat në Bashkimin Evropian, debat që lidhet para gjithash me dy autokratët kryesorë të rajonit, Aleksandar Vučić dhe Edi Rama, që ky rajon nuk do të jetë fare pjesë në rrugën e antarësimit, por të jenë partner. Dhe ky është një ndëshkim i madh, të cilin unë nuk jam kurrë dakord. Në këtë kontekst, vazhdimi i procesit është për të përshëndetur, sepse ngushton hapësirën e kësaj rrymë që beson se këto vende nuk e meritojnë bën antar të Bashkimit Evropian. Kështu që kam vetëm vlerësim për kryesin hungareze dhe për komisionin për vendimet që kanë marrë. Por, duke qenë i vërtet, deklaroj me përgjithësi të plotë se Shqipëria nuk plotëson sot përveç kriterit geostrategjik asnjë kriter për të ulë në tavolinë negociatave në Bashkimin Evropian për kapitujt veçantë. Ky vend nuk plotëson në radhë parë kriterin e zgjedhjeve të ndershme. Edi Rama, me dokumentat OSB Odirit, është dhunues, është autokrat elektoral, është njëri që makinerinë e friksimit të zgjedhjeve dhe industrinë e blerjes votës, bandat, patronazhistat e të tjerë, ka vendosur në kontrol të plot vullnetin e qytetarëve shqiptarë. Dhe ky është konkluzioni që ka Odiri, jo unë. Së dyti, është vendi vetëm në Europë me shkallën e përsekutimit politik që në ndonjë aspekt ja kalon edhe Putinit dhe Lukashenkos. Nuk di në një vend tjetër ku
tre drejtues kryesor të partive politike opozitare dhe tre eksponent të tjerë të opozites të jenë të burgosur apo në arrest apo në akuza me dishmitar falso, me dokumenta falso, me fabrikime nga një drejtësie kontroluar totalisht nga Edi Rama. Së treti, Shqipëria është narkoshteti i parë dhe i vetëm në Europë. Dhe këte jo se e themi ne, këte e thonë mediat e lira të botës, po e thonë dhe institucione serioze në botë. Në këte aspekt, në qofë se bëhet fjalë për protektorat krimi, për zëvendësim të shtetit ligjor me narkoshtetin, rasti më tipik është Shqipëria. Ftoj të gjithë ata që mund vënë në dyshim këto që them. Merrni vetëm njërin nga 35 dosjet e mbi 900.000 faqeve të ardha nga transkriptimet e telefonave të koduar, nga cilët Edi Rama ka patur 2 ose 3 sipas rastit. Çfarë tregojnë ato? Ato tregojnë një lidhje organike midis krimit dhe politikës në nivelet më të larta duke filluar nga Edi Rama e poshtë. A përbën kjo pra një kriter? Po korrupsioni. Çdo shqiptar dhe çdo i huaj duhet ta di se në Shqipëri rrugët ndërtohen me çmime 10 herë më të larta se në Kroaci. Punët publike ndërtohen me çmime 6-10 herë më të larta se mesatarja e Bashkimit Evropian. Duhet ta di se Edi Rama pagar në shkelje të çdo parimi ka shpërndar 1.6 milion metër katror tokë nga të cilë përfituos është dhe vllau i tij Olsi Rama me 38.000 metër katror. Dhe s'ka asnjë hetim. Duhet ta di se Edi Rama ka marrë me familjarët e tij 224.000 metër katror tokë në zonën më turistike të vendit pa asnjë dokument katastral, pa asnjë dokument shpronësimi. Duhet ta di se po ndërton parajsën e tij Dubai City-n e Durrësit me alabarin e Lukashenkos me 12.500 apartamente dhe 1 milion metër katror tokë, që të gjitha për vete dhe alabarin. Duhet ta di se në këtë vend nuk ka drejtësi, sepse krimi elektoral nuk hetohet, sepse sot është 3 herë me skapin e partisë lufta kundër denimet për korrupsion janë mbi 3 herë më të ulta se sa ishin në vitin 2007-2008. Dosjet ku firmos Edi Rama nuk guxon kushti prek. Çdo ditë ka raste, dje akuzohej kryetari Pogradec se i kishte dhënë leje vllaut të tij në një kohë kur Edi Rama i jep leje bashortës së tij në sheshin e pallateve. Dhe zguxon kush? Dje akuzohej një dikush tjetër për një gjë puntrojesh në një kohë kur Edi Rama i merr pronarëve trullin dhe i jep Olsi Ramës. Pra, Shqipëria e vërteta është kjo dhe ne këtë të vërtetë do ta përcjellim kudo. Nuk plotëson asnjë prej kritereve. Për në procesin e integrimit të Bashkimit Evropian, por hapja e negociatave është pikrisht vendosja në tovolinë e të gjitha këtyre problemeve. Marim dhe tre pyetjet e fundit. Doktor Berisha, gëzuar ditë lindjen. Kisha një pyetje, si e komentoni që Kosova me ekonomin më të re dhe me GDP-n më të ulët se Shqipëria
rriti pensionet me 20%, ndërsa Shqipëria vetëm me 4%. Zia Selimi. Të falenderoj për pyetjen. Dje, tre burrat mdhej në botë morën çmimin Nobel pikrisht në një farë mënyre në përgjigje të pyetjes që shtroni ju. Ata morën çmimin Nobel sepse gjetën se kombet që vidhen nuk pasurohen. Ata gjetën morën çmimin Nobel sepse faktuan atë që njeriu i thjesht e konstaton, se kombet që vidhen rënohen, shkojnë poshtë me poshtë. Qeveria Kosovës është një qeveri e cila është shumë transparente. Unë nuk, por në qofë se shef, ju lutëm, në qofë se shifni, e barometrin e fundit Balkanit, Kosova e kishte rishfetin 4 herë më të ulët se Shqipëria. 4 herë më të ulët. Kryeministri i Kosovës, pa diskutim, që nuk mendon të bëhet miliardier si kryeministri i Shqipërisë, por u thot pensionistëve që çdo pensionist do të ketë 20% më shumë. Dhe çfarë bëri? Më falni që ta dini. Mori 100 milion euro nga buxheti. Fondi i pensioneve në Kosovë ishte 500 milion euro. Dhe e bëri 600 milion euro. Ka asoni pak, po e vërtet kjo, ka asoni pak, me cinikun e pashpirë që u tha, dhe ja urrisim në Mars, dhe ja u mori parat nga Marsi, gjerën të tori futin gjep, nuk ja u dha, dhe ja u rrita tha me 700 lek, apo me 400 lek si mas rasteve. Pra, nuk vjedhë qeveria Kosovës. Kryeministri i Kosovës nuk ka vu vetën qëllim të bëhet miliardier si Alabari, por ka vu vetën qëllim të lehtësoj jetën e qytetarëve të tij dhe ka faktuar këtë në çdo rast. Erdhi Covidi. Ai mbështeti qytetarët e tij 2-3 herë më shumë se sa Shqipëria në çdo akt. Por dhe edhe për ta mbyllë, Kosova, se na shërben edhe për ata që thonë ku nga dalin për atë. Kosova ka një buxhet fiks sa 50%, më pak se më të vogël se 50% buxheti i Shqipërisë në këtë vit. Por ka para, po të mos i vjedhish. Po të mos blesh vazo 4 milion euro stolino bor. Po të mos udhtosh për vakance, me të hargjosh miliona euro me avion taksi, parat janë, po të ndërtosh rrugën me çmime europiane, me çmime që ndërton Kroacia, parat të projnë. Prandaj dhe kjo situatë është plotësisht e ndryshueshme dhe ne do të ndryshojmë. Afrodita Simi, thot, jemi thuaj se 6 muaj nga zgjedhjet e 2025-ës, cilat janë si pas jush 5 premtimet kryesore elektorale për të cilat shqiptarët duhet i japim votën Partisë Demokratike. Partia Demokratike, zonja Afrodita, po punon me grupet më të mira, shqiptarë dhe të huaja, do të themi këtu, për programin e plot të saj. Por, përqendrimi i parë dhe total do të jetë tek njerëzit në nevojë. Duhet të pushoj sërëni sirenat e mjerimit në një vend që ka kaq pasuri të mëdha.
Nuk them se mund bëhen të gjithë të pasur. Po për jetë normale, Shqipëria ka çdo potencial për çdo qytetar.